Një ngjarje e rënd ka ndodhur në Bjeshkët e Deçanit ku një person është gjetur pa shenja jete. Sinjali mëson se personi i cili u gjend pa shenja jete është Recep Krasniqi, 68 vjeçar. Mësohet se tashmë i ndjeri kishte dalur për të mbledhur çaj dhe kishte humbur jetën tragjikisht duke rrëshqitur. Lidhur me rastin u deklarua edhe policia, ku Fadil Gashi, zëdhënësi i policisë në Pej, tha se rasti po cilësohet si hetim i vdekjes. Rasti është lajmëruar mbrëmë në orët e vona nga familjarët se ai kishte dalur edhe nuk ishte kthyer. Menjëherë kërkimi ka nisur nga ekipet e kërkim shpëtimit, gjithsesi policia dhe shoqatat që merren me këtë. Pas disa orë kërkimesh, trupi i pajeti viktimës është gjetur sot rreth orës 6 të mëngjesit, tha Gashi. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe prokurori dhe me vendim të tij, trupi i pajeti viktimës është dërguar për obduksion, tha ai.